Përpara se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Kur bëhet fjala për Don Xhonin, rrjeti pushtohet nga lajmet për të. Repartisti i njohur është mjaft aktiv në mediat sociale, duke ndarë momente të ndryshme nga përditshmëria e tij, por edhe nga xhirimet e videoklipeve. Reperi nga Drenica para pak minutash ka postuar një Insta story ku shihet zjarr nga makina e tij, teksa ai i bën video. Reperi në shumë dalje televizive ka treguar për jetën e tij luksoze, me makine që rrëmbejnë shumë marramëndse. Nuk dihet se çfarë ka ndodhur me makinën, por mendohet se është pjesë e një videoklipi të ri muzikor.